Në Ditari në orës 19 ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Nis punimet samiti liderëve europian në Bruksel, ku do të vendoset fati i negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Presidenti francez paralajmëroi refuzimin për të dy vendet. Han pranon se shkak i refuzimit janë zhvillimet e brendshme në BE. Bashkimi Evropian dhe Britania e Madhe arrin një marrëveshje të re për Brexit. Kemi një ujdi të re që na rjep kontrollin, tha Boris Johnson, por fjalën e fundit pritet ta thonë Parlamenti Britanik dhe ai Evropian. Mbetet në fuqi dënimi me 10 vite e burg për Kelmend Balidin, i ashtu quajturi Escobar i Ballkanit akuzohet për trafik droge, pastrim parash, fshehje të pasurisë dhe pjesëmarrje në grup kriminal. Shikues të nderuar, ju përshëndes, mirë se vini në Ditarin e orës 19 këtu në A2 CNN, ku ndër të tjera zhvillime të ditës veçore. Mos bëj të fortin, mos u bëj budallaj, shkruan Donald Trump, homologu turk, pas njoftimit për tërheqjen e trupave nga Siria Veriore. Ai kërcënon të shkatërrojë ekonominë turke, por Erdogan thuhet ta ketë hedhur letrën në plehra. Ismail Kadare fiton një shtad 2020, atë që njihet si Nobeli Amerikan, një nga shkrimtarët më të mëdhenj në botë dhe një kampion i demokracisë dhe fjalës së lirë, është motivacioni i këtij çmimi për shkrimtarin shqiptar. Trajneri Edi Reja i kërkon UEFA të dënojë Turqinë për festimin me përshëndetje ushtarake dhe të jap një shans Shqipërisë të rikthehet në garën drejt Europianit të vitit 2020. Dalimi më gjërësisht tek zhvillimet kryesore të ditës, nisi këtë të enjte në Bruksel, samiti dy ditor i liderëve të Bashkimit Evropian, ku do të merret vendimi për çeljen e negociatave për Shqipërinë. Brexit, Siria dhe çështjet financiare të Komisionit të Ri Evropian janë temat kryesore të ditës. Për negociatat për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut pritet të diskutohet gjatë të premtes, por dyert e BE, sipas të gjitha gjasave, do të jenë shumë e vështirë të hapen për vendin tonë. Gjithsesi, lobimi vendeve pro hapjes së negociatave për Shqipërinë vazhdon ende. Presidenti i Parlamentit Evropian David Sassoli tha se kishte patur një takim me disa prej liderëve të vendeve anëtare, të cilëve i kërkoi që të mbajnë premtimin e dhënë dhe të çelin negociatat e anëtarësimit për të dyja vendet. Ndjekim një pjesë të fjalës së tij. Ha incontrato i membri del Consiglio europeo. Poi abbiamo parlato di Macedonia e Albania. Kemi folur për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, që janë dy vende që kanë kërkuar çeljen e negociatave. E dim që ka qëndrime të ndryshme për këtë, por qëndrimi ynë është që t'u japim dritën e gjelbër. Ne mendojmë se nëse Bashkimi Evropian kërkon sakrifica dhe ndryshime, dhe nëse ato sakrifica dhe ndryshime implementohen, ne duhet të mbajmë fjalën e dhënë dhe premtimet. Vengono accettati, deve rispettare la parola data. Domande, li prego. Dhe krerët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian janë mbledhur sot në samitin dyditor me një agjendë të ngjeshur, por që nuk ka prioritet të zgjerimin. Gazetarja A2 CNN Klementina Cenkollari ka ndjekur punimet e kësaj dite të parë, ku duket se ende nuk ka nisur të diskutohet për Shqipërinë. Kam në këtë moment e Klementina në lidhje të drejtë për drejtë, Klea, a ka ende shanse për të dy vendet, për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut? Po, Denisa, zgjerimi i Bashkimit Evropian nuk është prioriteti i Brukselit dhe kjo u konfirmua edhe në këtë ditë të parë të samitit të Këshillit Evropian, ku vëmendja kryesore shkoi tek Brexit. Për sa i përket lajmeve për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, duket se janë pak shpresdhënëse pas deklaratave të presidentit francez Emmanuel Macron, i cili riktheu edhe një herë në vëmendje qëndrimin e Parisit se duhet reformuar procesi i negociatave dhe më tej duhet shkuar me zgjerimin, pavarësisht vlerësimit që dha për atë çfarë ka bërë deri më tani Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. Gjithsesi, shpresat deri nesër duhet të jenë të gjalla, Denisa, sepse ditën e nesërme do të jetë dhe vendimarrja e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Sigurisht sot në këtë ditë të parë që në orën 3:30 diskutimi
kryesor ka qenë ai i Brexit, ku vendet anëtare të Bashkimit Evropian pas më shumë se sa një orë diskutimi e kanë mbështetur atë marrëveshje të re të finalizuar pas orëve të gjata të negociatave këtu në Bruksel. Megjithatë, kushti që është vënë kryeministrit Boris Johnson është që të merret një vot pro në parlament në Britaninë e Madhe ditën e shtunë, aty ku kryeministri britanik nuk i ka gjëra aq të lehta, sikurse partnerët e tij në qeverisje janë shprehur kundër daljes nga bloku evropian. Por zoti Johnson sot u shpreh mjaft optimist, tashmë duhet shohim drejt të ardhmes deklaroi ai dhe në të njëjtën linjë në fakt ka marrë edhe mbështetjen e autoriteteve të tjera, të presidentit të Komisionit Evropian, të Këshillit Evropian, të kancelares gjermane Angela Merkel gjithashtu. Ndërkohë në vëmendje të kësaj dite të parë ka qenë gjithashtu edhe ndërhyrja e Turqisë në Siri, sikurse edhe çështjet që lidhen me buxhetin. Gjatë ditës së nesërme është ajo pikë që mban frymën, le të themi, Shqipëria, diskutimet për zgjerimin, për Tiranën dhe për Shkupin. Klementina, kryeministri Rama ishte deri para pak orësh në Bruksel, edhe ai me një sër takimesh në përpjekje për të bindur për një vot pro. Ku janë përqendruar përpjekjet e palës shqiptare përmes kontakteve në Bruksel? Kreu i qeverisë shqiptare në fakt ka takuar krerët e institucioneve të Brukselit, ai dje u takua me Donald Tusk, ndërsa gjatë ditës së sotme në orën 9:30 ishte në zyrën e komisionerit për zgjerim Johannes Hahn, një nga njerëzit dhe nga avokatët më të fortë të procesit të integrimit për Shqipërinë dhe që ka këmbgulur në faktin që Shqipëria i ka plotësuar reformat e taktë edhe në krah të kryeministrit Edi Rama në përfundim të takimit të tyre, duke dhënë një mesazh të drejt për drejt në mbrojtje të ekzekutivit shqiptar, kur tha se në rast se do të ketë një vendim jo pozitiv për Tiranën, kjo nuk do të jetë si pasojë e përgjegjësisë së qeverisë, por si pasojë e polemikave të brendshme të Brukselit. Nga ana e tij edhe kryeministri Edi Rama deklaroi se do të vijohet me reformat pavarësisht vendimarrjes së Këshillit Evropian, pasi reformat nuk bëhen as për Berlinin, as për Parisin, as për Brukselin, por bëhen për të përmirësuar jetën e qytetarëve shqiptar. Po ashtu zoti Edi Rama gjatë ditës së sotme takoi edhe përfaqësuesen për politikë të jashtme, zonjën Federica Mogherini, nga e cila në fakt nuk pati të dhëna më të mëtejshme zyrtarisht, por natyrisht vëmendja ka qenë tek lobimi për të bindur deri nesër vendet skeptike për të marrë një vot pro, dhe rreth orës 12:30 kryeministri mori pjesë në takimin që ishte organizuar nga Partia Socialiste Europiane, aty ku ishin kryeministrat e Partive Socialiste Europiane së bashku me kryeministrin e Maqedonisë Zoran Zaev. Shefi i qeverisë shqiptare në një postim në rrjetet sociale tha se biseda u fokusua tek fakti dhe tek rëndësia që ka hapja e negociatave, për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut, jo vetëm për dy vendet, por në tërësi për Bashkimin Evropian. Gjithsesi, unë do doja t'i ktheheshim edhe një herë takimit që kryeministri pati me eurokomisionerin Johannes Hahn për të sjellë edhe një herë komentet e tyre fill pas bisedës. Në ditën e dytë të vizitës që zhvilloi në Bruksel, Edi Rama u takua me eurokomisionerin për zgjerimin, i cili doli në krah kreut të qeverisë. Duke hequr përgjegjësitë nga supet e qeverisë, Johannes Hahn tha se nëse negociatat nuk hapen, kjo është për fajin e Europës, jo të Shqipërisë. Ne konfirmojmë që Shqipëria ka përmbushur detyrimet. Kishim një marrëveshje bazuar mbi një vendim unanim të të gjithë vendeve anëtare për 5 prioritetet kyçe, mbi të cilat përpiluam një vlerësim vjet. Përsëri këtë vit bëm një vlerësim dhe rekomanduam këtë vit, njësoj si vitin e kaluar, që të nisë negociatat. Nëse nuk ndodh sot sepse është agjenda e Këshillit Evropian, nuk do të ishte për ndonjë dështim të Shqipërisë apo qeverisë së vendit. Është një çështje që lidhet me dinamikat e brendshme të Europës dhe mendoj që është e rëndësishme që ta dinë qytetarët e Shqipërisë këtë. Do doja vetëm të inkurajoja qeverinë të vazhdojë me reformat që po zhvillojnë. Do të bëjmë gjithçka dhe shpresoj që sapo të zgjidhen problemet e brendshme të BE-s, të ketë një ndikim pozitiv edhe mbi anëtarësimin e rajonit. Rama gjithashtu ngriti supet, por garantoi se do të vijojë me reformat. Ministri Han e shprehu fare qartë, ne kemi bërë ato që na është kërkuar,
por përtej faktit se çfarë kemi bërë ne dhe çfarë duhet bëjmë, jemi në kushtet kur në Këshillin Evropian diskutohet për çfarë duan apo nuk duan të bëjnë vetë antarët e familjes për familjen e tyre, pasi dihet që një antar i rëndësishëm i familjes kërkon një qasje tjetër të gjithë familjes ndaj këtij procesi. Kjo do të thotë që nga një anë ne duhet ta kuptojmë qartë këtë situatë dhe nga ana tjetër të vazhdojmë procesin e reformave. Përgjigjen finale për hapjen apo jo të negociatave Shqipëria do ta marrë në takimin të premtes të Këshillit të Krerëve të Shteteve të Unionit. E ardhmja është Europa, thuhet në një nga ndërtesat pas krave të mi këtu në qendër të Brukselit, dhe në fakt si Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë rikonfirmuar edhe gjatë ditëve të fundit se për ta e ardhmja është Europa, por a do t'i përgjigjen realisht institucionet europiane, Këshilli Evropian, kësaj thirrje që kanë të dyja vendet? Këto duhet ta presim edhe për disa orë, Denisa, pasi rreth orës 8:30 do të jetë nesër takimi i liderëve të shteteve. Dhe do të mbetemi sigurisht fokusuar në Bruksel, atje ku Klementina Cenkollari edhe në ditën e fundit të këtij samiti dhe temit të kësaj jave vendimtare do të na përcjell të gjitha zhvillimet live. Faleminderit Klementina, punë të mbarë në vijim. Përpara nisjes së samitit 2 ditor, Merkel dhe Macron zhvilluan një takim ku pas tij kancelaria gjermane tha se shanset për një vot unanime për zgjerimin nuk janë shumë të mira. Një ditë më parë, presidenti francez u shpreh, shqiptarët shpërdoruan besimin me liberalizimin e vizave. Shanset për t'i hapur rrugën çeljes e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut nuk janë shumë të mira, pas takimit me presidentin francez Emmanuel Macron, kur u shpresua për një parafrim të qëndrimeve sa i përket zgjerimit, kancelarja Angela Merkel duket se e ka humbur optimizmin. Pak orë para se të drejtojë Brukselit, Merkel tha se po punohet ende për një marrëveshje, por shpresat për një vot unanime janë të pakta. Më duhet ju them se shanset nuk janë shumë të mira. Gjermania ndihet veçanërisht e lidhur me vendet e Ballkanit dhe do t'i afrojë ato me Bashkimin Evropian. Ne u kemi ofruar ura partnerëve që kishin dyshime, por në samit ende nuk është e sigurt një vot unanime. Tema ishte në fokus e një takimi mes Merkel dhe Macron në Toulouse të Francës pas ditën e së mërkurës. Krerët e dy superfuqive europiane nënshkruan një sër projektesh sa i përket mbrojtjes, patën një qëndrim të përbashkët për Brexit, por çështja e zgjerimit i ndau sërish. Mendoj se kemi ende gjëra të tjera për të finalizuar, më pas të hapim negociatat. Mendoj që duhet ta reformojmë këtë procedurë që është aktualisht e pakthyeshme. Kemi edhe gjëra të çuditshme në këtë proces. Kreu i Elizes deri më tani kundërshtimin e tij e kishte argumentuar me reformimin e BE-s para zgjerimit, por në konferencën me Merkel përmendi edhe arsyet të brendshme që e bëjnë Francën të hezitojë. Kemi lëvizjen e lirë me Shqipërinë pa hapur negociatat dhe kjo është një lloj marrëdhënieje e çuditshme. Në mirëbesim kemi dhënë lëvizjen e lirë dhe kemi mijëra e mijëra persona që kërkojnë azil. Por qarqe qeveritare gjermane të cituara nga Deutsche Welle thonë se në samit përpjekjet për të bindur Macron do të vazhdojnë. Argumenti i fuqishëm i përkrahasve të çeljes së negociatave është vënia në diskutim e besueshmërisë së BE-s. Argumenti që përdori presidenti francez për t'i thënë jo Shqipërisë në çeljen e negociatave ishte fluksi azilkërkuesve nga Shqipëria. Gazetari ynë Angelo Aruni ka parë shifrat në lidhje me këtë fenomen, kam në këtë momente në lidhje të drejtë për drejtë. Angelo, si të lexojmë shifrat që përcjell Eurostat për numrin e azilkërkuesve shqiptar drejt Francës? Në fakt duket se ka qenë pikërisht kjo numri i lartë i azilkërkuesve që qëndron pas një joje të mundshme që Franca do t'i japë hapjes negociatave për Shqipërinë. Por përpara se të thellojmë më tej në këtë çështje, unë ju ftoj që të ndjekim një deklaratë më të gjatë që presidenti francez Emmanuel Macron dha ditën e djeshme në Toulouse. Mendoj se kemi ende gjëra të tjera për të finalizuar më pas të hapim negociatat. Mendoj që duhet ta reformojmë këtë procedurë që është aktualisht e pakthyeshme. Kemi dhe gjëra të çuditshme në këtë proces. Për shembull, kemi lëvizjen e lirë përpara se të hapen negociatat. Kemi lëvizjen e lirë me Shqipërinë pa hapur negociatat dhe kjo është një lloj marrëdhënie e çuditshme. Në mirëbesim kemi dhënë lëvizjen e lirë dhe kemi mijëra e mijëra persona që kërkojnë azil nga ky vend. Si tua shpjegoj qytetarëve të mi që vendi i dytë me kërkesë më të lartë për azil është Shqipëria, që kërkon hapjen e negociatave për të futur në Bashkimin Evropian.
A është në fakt një pretekst apo është një shqetësim real që Franca përballet me këtë fluks të lartë azilkërkuesve? Unë them që shifrat flasin vetë, po t'i bëjmë një krahasim të vogël nga viti 2013 deri në shifrat aktuale që sjell Eurostat, shohim që ka një rritje të konsiderueshme të personave nga Shqipëria, qoftë mitur, qoftë familjar, qoftë nëna, qoftë burra në moshë pune që shkojnë në Francë për kërkuar azil. Shohim shifrat kanë kapur kulmin në vitin 2017 me 11.425 persona që kanë kërkuar azilin, 8.300 persona cilët i referua edhe Emmanuel Macron në deklaratën e tij ditën e djeshme, një shifër ende shumë e lartë që përbënte vetëm vendin e dytë për numrin e aplikimeve, ndërkohë që vetëm për 7 muajt e parë të vitit kemi 5.505 aplikime, çka do të thotë me një ritëm progresiv do të kapim sërish shifrën e vitit kaluar. Pra, numri kërkesa për azil në Francë nuk është duke e shuar, por se si funksionon ky proces, se si ndiqet gjithë procesi i aplikimit dhe çfarë ndodh në rast të miratimit apo refuzimit të tij, unë ftoj që të ndjekim një material të shkurtër. Rastet nga Shqipëria zënë vendin e tretë në pirgun me aplikime për azil në Francë, duke lënë pas vetëm kërkesat nga Gjeorgjia dhe Afganistani. Në bazë të ligjeve franceze, ekzistojnë 3 forma mbrojtje: statusi refugjatit, mbrojtja e dorës së dytë dhe statusi i personit pa shtetësi. Pikërisht për 2 të parat aplikojnë edhe migrantët shqiptar. Për shkak të listimit si vendi i sigurt origjine, pjesa më e madhe e rasteve kalon me procedurë të përshpejtuar. Sa nga kërkesat pranohen, të dhëna zyrtare tregojnë se vetëm 8.4% e rasteve ja dalin të fitojnë të drejtën për azil. Pjesa tjetër në pritje të një vendimi final ka të drejtën e qëndrimit në territorin francez. Kjo e mjaftueshme për të punuar dhe siguruar të ardhurat deri në riadesim. Por kur kaq pak raste arrin të fitojnë statusin e refugjatit, përse kaq shumë shqiptarë vazhdojnë të tentojnë? Një arsye e fortë është fakti se me pranimin e kërkesës jepet karta e qëndrimit dhe linde drejta për i bashkim familjar me bashkëshortin apo bashkëjetuesin, fëmijët dhe prindërit. Angelo, cilat janë motivet që azilkërkuesit shqiptarë ndisin si arsye për largimin nga Shqipëria dhe nevojën për t'u strehuar jashtë? Pikë së pari, pavarësisht atyre çka ata deklarojnë në të dhënat apo në letrat që bën të ditur Agjencia Franceze për mbrojtjen e drejtave të refugjatëve, arsye kryesore sigurisht që është kushtet e mjerueshme të jetës së tyre që ata bëjnë në Shqipëri. Ata janë gjithmonë në kërkim të largimit, por referuar strikt në mënyrë strikte të dhënave që na jep kjo agjenci franceze, OFPRA, e cila është bërë shumë e dëgjuar edhe në Shqipëri ditët e fundit veçanërisht, ka motive të shumta që azilkërkuesit japin, qoftë edhe për të paraqitur në një mënyrë ndryshe në kërkesën e tyre, në mënyrë që të kenë shanse sa më të larta për të përfituar. Nëse dikur ne kishim gjakmarrjen si një motiv të fortë për të kërkuar azil në të gjitha vendet e Europës, jo vetëm në Francë, sot shohim që kemi dhunën në familje, problemet me martesën, të cilat i kanë shtyrë shumë shqiptarë që të paktën të deklarojnë se kanë këtë lloj problemi për të kërkuar azil. Më pas shohim borxhet që shumë persona kanë, i rendisin si një arsye ekonomike për të larguar nga vendi, konfliktet për tokat, e cili do të thënë që është një problem që e vojnë të gjithë shqiptarët tashmë, aktiviteti mafios, trafikimi i njerëzve, prostitucioni sigurisht janë tematika të forta dhe të nxehta që i detyrojnë veçanërisht femrat të emigrojnë dhe të kërkojnë azil drejt Francës. Orientimi seksual është një nga ato pikat ku Shqipëria së bashku me Kosovën ishin duke deklaruar gjithmonë e më shpesh, si dhe së fundmi diskriminimi fetar apo martesat ndërfetare janë kthyer në një nga këto shkaqe. Ndërkohë, Angelo, fluksi i lartë i azilkërkuesve nga Shqipëria është një problem prej vitesh, jo vetëm për Francën, por për të gjithë Europën. Si paraqitet sot situata? Në fakt, emigracioni duket se nuk ndalet, shifrat pavarësisht se kanë një rënje të vogël janë ende të larta. Nëse kapëm maje në vitin 2015 kur pati dhe ai bumi, ajo paranoja që do të iknim gjithë në Shqipëri pasi po pranonte shqiptarët edhe jepte azil falas, tashmë ka një rënje të konsiderueshme. 19.825 veta kërkuan azil për herë të parë. Do të thënë për herë të parë, përse ka disa që kërkojnë shpesh sa herë që shkojnë në Europë, kërkuan azil në Europë, ndërkohë në 7 mujorin e fundit mbi 12.000 persona, çka do thotë që trendi është aty edhe mbetet shumë shqetësues. Faleminderit Angelo Aruni për këtë pasqyrë, për këtë lexim të statistikave dhe pikërisht për këtë çështje, pra për azilkërkuesit shqiptar drejt Francës. Edhe kolegja Elona Gjylmi ka biseduar sot me ministrin
e punëve të brendshme. Zotin Sander Leshaj, e kam në këto momente dhe kolegen Gjylmi në lidhje të drejt për drejt. Elona, si u përgjigj ministri për masat e marra nga vendi ynë për uljen e numrit azil kërkuesve drejt Francës? Fakt, ministri jo vetëm për Francën, por dhe pretendimin e Hollandës se krimi organizuar shqiptar ka drejtuar dhe po drejton tregun e narkotikëve në atë shtet, thotë se të gjitha këto pretendime janë pa baza, pasi të gjitha nivelet e krimit, pra të gjitha veprat të penale të shqiptarve në vendet europiane janë brenda normave dhe luajnë një rol mjaft të vogël shqiptarët në të gjithë këto vepra penale apo në kriminalitetin në vendet të caktuara. Edhe për azilantët, sipas ministrit Leshaj, nuk është aq i madh numri i azil kërkuesve dhe në të gjitha vendet ka ardhur në ulje. Unë ftoj të ndiqni kronikën me prononcimin e ministrit të Brendshëm. Në mirëbesim kemi dhënë lëvizjen e lirë dhe kemi mira e mira persona që kërkojnë azil. Këti argumentit të presidentit francez sepse përkundërshton hapjen e negociatave dhe pretendimet e hollandezëve se krimi organizuar shqiptar po drejton tregun e narkotikëve në atë shtet, i del kundër ministri i Brendshëm shqiptar. Sander Leshaj për Radio CNN thotë se i sheh plotësisht të pabaza pretendimet e këtyre dy shteteve. Kemi standarde, kemi vlera mesatare europiane në gjithë figurat që përshkruajnë nivelin e sigurisë publike në Shqipëri. Pra shqetësimi tyre është i pabazë? Për mua po. Madje plotësisht. Në të shkuarën, fenomeni azilantëve ishte shqetësim edhe për qeverinë gjermane, por ajo ka pranuar se numrat kanë ardhur në reduktim. Ndërkohë, Elona, duket se shpresat e Shqipërisë për të marrë një po për çeljen e negociatave janë zbehur. Si është interpretuar në parlament sot ky opsion, meqense ke ndjekur dhe seancën në kuvend? Denisa, si gjithmonë, palët ndahen në qëndrime dhe në fajsi. Majoranca fajson opozitën që me sjelljen e saj arriti të përcillte një imazh jo pozitiv në radhët e ndërkombëtarëve, por megjithatë ish ministri i jashtëm Ditmir Bushati thotë se një jo e mundshme nga ana e vendeve të Bashkimit Evropian duhet të shkaktojë më tepër përgjegjësi tek klasa politike shqiptare, ndërsa për opozitën ato parlamentare është faji i majorancës, e cila ka detyruar opozitën tjetër të dalë jashtë parlamentit dhe të shkaktojë trazira dhe të detyrojë shqiptarët të largohen masivisht jashtë vendit. Unë ftoj të ndiqni materialin e përgatitur nga kolega Karapanço. Në parlament këtë të njëjtë palët u ndanë në dy kampe. Ata që fajin për mosçelje të negociatave e ngarkuan qeverisë, e nga ana tjetër, qeveria që e faturon problemeve të unionit dhe sulmon opozitën. Ish kryeministri i këtij vendi Sali Berisha del për pik turpi dhe thot falenderoj presidentin Macron që i thot jo Shqipërisë. Unë nuk di të ketë kaq keq dashje. Është dallimi mes klasës politike në Maqedoni me klasën politike që ne për fat keq kemi në krahun e opozitës. Ju e dini shumë mirë që Edi Rama është kampion në shmangjen e përgjegjësisë së tij mbi dështimin që ka pësuar vendi sot. Për ish-ministrin e jashtëm Ditmir Bushati, qëndrimet e Francës dhe Gjermanisë e kanë bërë të qartë se nuk do të ketë ndarje mes vendit tonë dhe Maqedonisë, por do të jetë gati BE për të mirëpritur një vend kandidat për anëtarësim. BE-ja kur s'ka përqenë aq gati, dhe nga ana tjetër, a është një vend gjithmonë gati për të anëtarësuar apo për të hedhur një hap që i kërkohet, mund t'ju them që një vend kur nuk është 100% gati. Me një gjumë të drejt për drejt flet nën kryetari i kuvendit Myslim Murizi, i cili thotë se në të vërtetë është politika e para që nuk do të hyjë në BE. Edhe pse derdhin lot krokodilin në thajza, t'jeni të bindur që janë shumë të lumtur që BE-ja nuk i hapi negociatat. Ata që do ta vujnë kurriz, mos hapin e negociatat janë vetëm qytetarë shqiptar. Këta 10-15 individ që kanë nga 91-shi, që qeverisin Shqipërinë, nuk i duan negociatat, duan të jenë bajraktar vetë. Se nëse hyn atje do ta hedhësh kamën si mazdaullos atyre. Ta nuk e kanë atë qef. Kështu që mos i besoni, pse i shihni si të mërzitur gjitha palët. Ishte në këtë raportim nga Tirana live kolegja Elona Gjylmi. Ëndra e Ballkanit Perëndimor për t'u bashkuar familjes europiane përkundet prej vitesh mes detyrave të mundimshme dhe premtimeve shpresëdhënëse. Pavarësisht përpjekjeve, procesi nuk ka qenë i lehtë për Turqinë, Serbinë, Malinezi, Maqedoninë e Veriut dhe akoma më i largët për Kosovën dhe Bosnjë-Hercegovinën. Bashkimi me Europën rezulton të jetë një kalvar i gjatë dhe i lodhshëm për vendet e Ballkanit.
Shembulli më i mirë i një rrugtimi pa krye është Turqia, aspirante që prej 1999-ës negociatat për anëtarësimin e plot nisën në tetor të 2005-ës. Ujdia për refugjatët mes Ankaras dhe Brukselit në 2016 i përshpejtoi negociatat pas një stanjacioni të mëhershëm dhe turqit u lejuan të udhëtojnë pa viza, por që prej atëherë negociatat kanë ngecur e tani duket të jenë në një pikë të vdekur. Serbia ka qenë në agjendën e zgjerimit që prej 2011-ës, kur u bë kandidat për anëtarësim. Negociatat u çelën në 2014 dhe pavarësisht se vendi konsiderohej ndër favoritët, raporti i qershorit nuk ishte pozitiv. Pritshmëritë ishin se Beogradi do të bëjë pjesë e familjes në 2025-ën, por Brukseli nuk po ja del dot ta detyrojë Serbinë të shohë në sy makthin më të keq, atë të pavarësisë së Kosovës. Mungesa e progresit në dialogun mes dy vendeve po përdoret edhe kundër Prishtinës. Kosova bashkë me Bosnjë-Hercegovinën nuk kanë as statusin e vendeve kandidate. Demarkacioni me Malin e Zi ishte mes kushteve kryesore të liberalizimit, por pavarësisht miratimit me jo me pak dhimbje në 2018-ën, liberalizimi nuk erdhi. Negociatat e anëtarësimit me Malin e Zi u çelën në 29 qershor të 2012-ës, por Brukseli nuk bindet nga standardet e ulta dhe institucionet e dobta. Megjithatë, objektivi për t'u bashkuar Unionit në 2025-ën konsiderohet më real se në rastin e Serbisë. Maqedonia e Veriut ka statusin e vendit kandidat që prej 2005-ës. Mosmarrveshjet me Greqinë për çështjen e emrit u kthyen në barierën kryesore për progres. Megjithse Shkupi vulosi me dhimbje kompromisin për të ndryshuar emrin, duket se do të jetë viktima më e pastër e mosmarrveshjeve brenda Bashkimit Evropian. Dhe sigurisht çështja që ka marrë vëmendjen më të madhe në Bruksel, të paktën sot, është ajo e Brexit. Bashkimi Evropian dhe Britania e Madhe arrin një marrëveshje të re. Kemi një ujdi të re që na arrijep kontrollin ta Boris Johnson, por fjalën e fundit pritet ta thonë Parlamenti Britanik dhe ai Evropian. Tymi bardh në Bruksel arrijet ajo që konsiderohej e pamundur. Britania e Madhe dhe Bashkimi Evropian vulosën një marrëveshje të re për Brexit, të bazuar në propozimet e fundit të qeverisë së Boris Johnson. Presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker u shpreh shumë i kënaqur me ujdinë e re, ndërsa priti në Bruksel shefin e ekzekutivit të Londrës. Kjo është një marrëveshje e drejtë dhe e balancuar, është testamenti për kushtimit ton për gjetjen e zgjidhjeve, garanton siguri, ndërsa Brexiti krijon pasiguri, mbron të drejtat e qytetarëve tanë dhe garanton paqe dhe stabilitet në ishullin e Irlandës. Kryeministri Johnson nënvizoi se ujdia e re adreson të gjitha shqetësimet e Britanisë dhe kërkoi nga ligjvënësit që ta aprovojnë në parlament. Kjo ujdi do të thotë që Mbretëria e Bashkuar do të largohet e plot nga BE më 31 tetor. Shpresoj shumë që ligjvënësit të bashkohen për të përfunduar procesin e Brexit, duke aprovuar këtë marrëveshje të shkëlqyer. Në konferencën e tyre në Bruksel nuk munguan as momentet gazmore. Pavarësisht dakordësisë, fjala e fundit i takon Parlamentit Evropian dhe atij britanik. Qeveria Johnson duket se nuk do ta ketë të lehtë të sigurojë votat e nevojshme në dhomën e komunëve. Kushtet aktuale të ujdisë së divorcit nuk janë të pranueshme për Partinë Demokratike Unioniste të Irlandës së Veriut. Kundërshtimi i tyre lidhet kryesisht me çështjen kufitare, pasi me marrëveshjen e re do të vendosen kontrolle kufitare me Republikën e Irlandës. Gjithashtu detyron Belfastin të qëndrojë pjesë e rregullave të tregut evropian për disa vite. Nuk kanë munguar as reagimet e liderëve të tjerë europian për ujdinë e re për Brexit, ata theksojnë se tashmë topi është në fushën e Britanisë dhe kërkojnë që të aprovohet në Parlamentin e Londrës. Morëm lajme të mira këtë mëngjes pasi një marrëveshje u finalizua, e cila duket pozitive për Bashkimin Evropian dhe palën britanike. Duhet ta kalojmë atë në hapat e mëtejshëm dhe duke marrë shkas nga eksperjenca e kaluar, ne duhet të tregojmë shumë kujdes. Kemi arritur një marrëveshje, por sigurisht ajo duhet fillimisht të aprovohet nga Parlamenti në Britani. Është mirë që kemi vullnet të mirë nga të dy anët për të përmbyllur procesin Brexit. Është mirë që kemi një dritë të gjelbër, të shohim tym të bardhë në qiell, por sfida më e madhe tani është të gjendet maggjoranca në dhomën e komunëve. Kështu që topi është sërish në fushën e Londrës.
Mendoj se është një hap I rëndësishëm përpara. Është ujdi e re që njeh të gjitha çështjet, të cilat I kemi ngritur gjatë 3 viteve të fundit. Është një marrëveshje që do t'i mbrojë qytetarët e këtij ishulli, do të mbrojë paqen dhe tregtinë në këtë ishull. That will protect people on this island. Apeli I krimeve të rënda la në fuqi vendimin e shkallës së parë, duke e dënuar Kelmend Balilin me 10 vite burg fal gjykimit të shkurtuar. Kelmend Balili do të kaloj 10 vite të ardhshme në qeli. Gjykata e apelit për krimet e rënda la në fuqi vendimin e shkallës së parë, që dënoi Balilin me 10 vite burg fal gjykimit të shkurtuar. Escobari Ballkanit e apeloi vendimin duke e kërkuar pafajësinë, me pretendimin se gjykata nuk ishte prova kundër tij, por apeli ka rrëzuar kërkesën. Mbi Balilin rëndojnë 4 akuza: trafik droge, pastrim parash, fshehje të pasurisë dhe pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal. Që prej 15 janarit të këtij viti, Kelmend Balili qëndron në qeli pas vetë dorëzimit në polici, ku kushti vetëm ishte të gjykohej nga drejtësia shqiptare, duke shmangur në këtë mënyrë ekstradimin. Por më shumë se 2 vjet, Kelmend Balili u shndërrua në një prej personazheve më të përfolura të botës së krimit, pasi emri I tij përmendej vazhdimisht nga ish ambasadori amerikan në Tiranë Donald Lu, ndërsa Balili ishte në Arati. Pasi I shpëtoi kapjes nga policia për pothuajse 3 vite, Balili u vetëdorëzua në janar të këtij viti. Inspektorati ndërtimor mbyll aksionin e shëmbjes së shtëpive në Shkozë, por vetëm përkohësisht. Mbi 100 objekte preken nga ndërtimi I Unazës së Madhe, ndërkohë këtë të njëjtë dy familjet e planifikuara nuk I kanë rezistuar ndërhyrjes së policisë. Pasi janë nxjerrë që herët të mëngjes, banesat e tyre janë rrafshuar, ndërsa ata kanë mbetur në qiell të hapur. Ndikim Mornela Jotin. Inspektorati ndërtimor I kthehet në Shkozë për aksionin e shëmbjes së shtëpive. Banorët janë nxjerrë nga policia që në orët e para të mëngjesit, ndërsa fadromat po ndërhyjnë për shëmbjen e 2 objekteve të planifikuara. Në ditën e dytë të aksionit, policia zgjeroi perimetrin në zonë dhe nuk lejoi as median të afrohej. Brenda pak orësh, gjithmundi dhe pasuria e 2 familjeve u shëmbur para syve. Shumë nga orendit mbetën në rënoja, ndërsa ata vetë në qiell të hapur, buzlanës. Jam vetë I 7 aty. Edhe nuk e di çfarë bëj. A kanë shkuar fëmijët sot në kopsht, në shkollë? Jo, fëmijët I kam shkuar diku ke 20.000, se nuk doshin që ta shifsha këtë ngjarje aty. Ku do jetoni nga sot në vazhdim? Se kam ide, se kam përqet do të runin se do jetoni vend. A kanë ofruar shtëpi sociale apo ndonjë mundësi për dëm shpërblim? Jo, asnjë gjë. Sikur më të vdek I rap në shtëpi. Sa është një jetë që po jetojmë aty. As përgjigjet kush për ne. Po më dhejmë se në kalamajt se po shofin të merë me synë. Banorët që preken nga shëmbjet e shtëpive nuk janë kundër zhvillimit të projekteve, por kërkojnë dëm shpërblim për banesat e tyre. Mbi 100 shtëpi në zonën e Shkozës janë planifikuar për të prishur pasi do të ndërtohet një pjesë e segmentit Unazës së Madhe, si dhe projekti tjetër I devijimit të lumit Lana. Thuajse të gjitha banesat nuk kanë certifikat pronësie, pasi janë bllokuar nga Agjencia e Legalizimeve. Debati mbi korporatën e investimeve solli edhe incidentin e parë me opozitën e re në parlament. Debatet ishin të ashpra mes deputetit opozitar Ralph Gjoni dhe përfaqësuesve të qeverisë. Gjoni foli për një ligj kriminal që I grabit pronat qytetarëve, gjë që solli reagimin e zëvendës kryeministrit Erion Braçe, por edhe Fatmir Xhafaj abstenoi ndaj kësaj nisme. Ky do të ishte I pari incidenti I shkaktuar nga një deputet I opozitës së re që prej marsit, kur ata hynë zyrtarisht në parlament. Teksa diskutoi ligji për korporatën e investimeve, Ralph Gjoni I grupit të pavarurve pati një konfrontim verbal me ministrin Shalci dhe zëvendës kryeministrin Braçe. Pak më shtruar, nëse bëni për teatr, vazhdoni bëni për teatr. Ju bëni fjalë për të drejtën e vënies së kujës në parlament për tokat e gjyshërve të mi? Më jeni në vete, kjo është qesharake. Dhe ju nuk do keni mundësi ta bëni këtë, do ta bëni vetëm mbi trupat tanë të vdekur dhe të kushërinjve tanë ato toka që gjyshrit e mi ja keni rrëmbyer. Ju lutem, zoti Shalci.
Seanca u ndërprer dhe ligji u hodh pas pak minutash në votim, por përmbajtja e tij përveç 19 deputetëve kundër të opozitës, duket se nuk bindi asnjë ministrin e brendshëm Fatmir Xhafaj, i cili abstenoi. Por nuk ishte vetëm kjo nismë e maggjorancës që socialistët i gjetit përçar. Amendamentet e deputetëve të Komisionit Ligjeve për masat shtrënguese ndërkombëtare në Republikën e Shqipërisë u rrëzuan me propozim të kryetares së Komisionit të Sigurisë. Pranuar, atëherë zoti Balla orientoni grupin. Nuk e kam pranuar. Pavarësisht kundërshtive, përnenet veçanta dhe votave ndryshe, në fund nisma mori okejn dhe të opozitës, që për momentin po përballet me shqetësimet e saj të brendshme. Një nga shkrimtarët më të mëdhenj në botë dhe një kampion i demokracisë dhe fjalës së lirë. Kështu është vlerësuar shkrimtari shqiptar Ismail Kadare vetëm një javë pas ndarjes së çmimit Nobel. Por ky vlerësimi vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës si laureati 26 fitues i Neustadt 2020. Fituesi i çmimit Neustadt për vitin 2020 është Ismail Kadare. Ka qenë revista ndërkombëtare e Universitetit të Oklahomas, që ka njoftuar pak orë më parë si Neustadt, i njohur ndryshe edhe si Nobel i Amerikës, i jepet shkrimtarit Ismail Kadare. Në faqen zyrtare të Neustadt Prize thuhet se Kadare është një romancier, poet, eseist dhe dramaturg shqiptar, i cili ka shkruar disa vepra të mëdha. Ai botoi romanin e tij të parë, Generali i Ushtrisë së Vdekur, në vitin 1963. Ka fituar shumë çmime ndërkombëtare dhe vlerësohet si një ndër më të mëdhenjt e shkrimtarëve bashkëkohor europian. Ai është përmendur shpesh si pretendent për çmimin Nobel në letërsi, që shkroi dhe u njoh me letërsinë para se të njihte lirin, kështu që ishte letërsia që e çoi drejt lirisë dhe jo anasjelltas. Kadare ishte përzgjedhur si një prej 9 shkrimtarëve finalist, të cilët konkuronin për këtë çmim dhe si fitues merr $50,000, një pend shqiponje në argjend dhe një certifikat. Mos bëj të fortin, mos u bëj budallaj, shkruan Donald Trump, homologu turk pas njoftimit për tërheqjen e trupave nga Siria. Ai paralajmëron të shkatërrojë ekonominë turke, por Erdogan thuhet ta ketë hedhur në plehra letrën. Gjua që Donald Trump përdor në një letër dërguar presidentit turk Recep Tayyip Erdogan është aq e pazakontë sa autenticiteti i saj u vu në dyshim dhe gazetarëve ju desh të merrnin konfirmimin e shtëpisë së bardhë. Mos bëj të fortin, mos u bëj budallaj, thot presidenti amerikan homologu turk 3 ditë pas njoftimit për tërheqjen e trupave amerikane nga Siria. Vendimi i hapi rrugën ofensivës së Ankaras kundër kurdëve në Sirinë Veriore. Le të punojmë për një marrëveshje të mirë. Ti nuk do të jesh përgjegjës për masakrimin e mijëra personave dhe unë nuk dua të jem përgjegjës për shkatërimin e ekonomisë turke dhe unë do ta bëj. Historia do të shohë me sy më të mirë nëse vepron në mënyrë të drejtë dhe njerëzore, por nëse gjëra të mira nuk do të ndodhin, ti do të shihesh përgjithmonë si djalli. Letra e cila u zbulua fillimisht nga një gazetare e Fox Business, u ndesh me mosbesim, me disa që e kanë quajtur si një shaka, e të tjerë që flasin për turpërim. Por ai që i ka pritur më keq komentet e Trump ka qenë Erdogan. Sipas burimeve të presidencës turke të cituara nga BBC, numri 1 i Ankaras e refuzoi me vendosmëri letrën, duke hedhur në një kosh plehrash. Një ditë pas marrjes së letrës, Turqia nisi ofensivën kundër forcave të drejtuara nga kurdët për te i kufirit. Presidenti amerikan Donald Trump po përballet me reagime të ashpra për tërheqjen e trupave nga Siria Veriore. Sipas kritikëve, kjo i dha dritën jeshile aksionit ushtarak të Ankaras. Të zëshëm në korin kundër Trump kanë qenë edhe pjesëtarët e partisë së tij. Në një lëvizje të rrallë, 129 anëtarët e Partisë Republikane në dhomën e përfaqësuesve ju bashkuan demokratëve në denoncimin e vendimit të presidentit. Rezoluta e përbashkët e cila i kërkon gjithashtu presidentit Erdogan të ndalë menjëherë luftimet, u votua me 354 vota në favor dhe 60 kundër. Ofensiva turke në Sirinë Veriore ishte në qendër të vizitës së zëvendës presidentit amerikan Mike Pence në Ankara, numri 2 i Washingtonit, mbërriti këtë të njëjtën në kryeqytetin turk dhe zhvilloi bisedime me presidentin Recep Tayyip Erdogan. Pence i bëri thirrje Turqisë të ndalë ofensivën kundër luftëtarëve kurd në Sirinë Veriore, një ditë pasi presidenti amerikan kërcënoi me sanksione të rënda. Ofensiva një javore ka krijuar një krizë të re humanitare në Siri me rreth 160.000 qytetarë që janë shpërngulur nga banesat e tyre. Me 10 janë viktima civile, ndërsa gati 1.000 luftëtarë të ISIS janë arratisur nga kampet ku mbaheshin të burgosur.
Kërcënimi i presidentit turk Erdogan se do të çojë drejt Europës 3 milionë refugjat sirian ka alarmuar kundërshtarin më të zjarrt të emigracionit në kontinentin e vjetër. Kryeministrin hungarez Viktor Orban do të përdorim edhe forcën për të mbrojtur kufirin serbo-hungarez, paralajmëron ai. Mit kezd ezekkel az emberekkel? Két irányba. Përgjatë itinerarit ballkanik janë rreth 90.000 njerëz dhe ky numër pritet të arrijë shumë shpejt 100.000-shin. Nëse Turqia dërgon qindra mijëra të tjerë drejt Evropës, atëherë do të duhet të përdorin forcën për të mbrojtur kufirin serbo-hungarez dhe unë dëshiroj që të mos jemi të detyruar ta bëjmë këtë. És nem kívánom senkinek sem, hogy ezt kelljen tennünk. Në pritje të rinovimit të kontratës në stolin e kombëtares, trajneri Edi Reja ka një kërkesë nga UEFA. Sipas drejtuesit të stolit Kuqezi, Turqia duhet dënuar për festimin me përshëndetje ushtarake dhe kështu Shqipëria do të rikthehej në garën për një bilet në Europianin e vitit 2020. Nga torta dhe dhurata e munguar në Turqi për shkak të fatit të keq, Edi Reja pret një tjetër dhuratë të mundshme për 74 vjetorin e lindjes të festuar së fundmi. Pas rikthimit në Itali, trajneri kombëtares ka një dëshirë nga UEFA, ku edhe pse pranon egoizmin shpresonte rikthimi i Shqipërisë në garën për një vend në Euro 2020. Pas ndeshjes me Turqinë, pam që lojtarët e tyre festuan me përshëndetje ushtarake. U befasuam, sepse këto janë gjeste që nuk lejohen, por ata e përsëritën edhe ndaj Francës. Shpresoj që UEFA të marrë masa kundër Turqisë dhe ndoshta të na rikthejë në garën për t'u kualifikuar. Është një dëshirë egoiste, megjithatë nuk besoj se ndëshkimi do të jetë më tepër se gjob financiare. Menjëherë pas ndeshjes në Moldavi në fjalimin përpara skuadrës, trajneri zbuloi pengun e gabimeve të bëra gjatë rrugës nga Shqipëria, ku sipas Edi Rejas, kuqezin do ta meritonin kualifikimin në finalet e Euro 2020. Perché abbiamo fatto bene sempre con le squadre grosse. Alban Bushi shuan polemikat pas festës së kuqezinve në dhomat e zhveshjes. Sipas trajnerit të kombëtares shpresa, Shqipëria festoi fitimin e ndeshjes dhe jo se mundi Kosovën. Fitoria e shpresave me Kosovën shkaktoi jo pak polemika edhe sepse shumë kush priste që ndoshta Shqipëria t'i japte rrugën dardanëve, drejt ëndrës në kualifikimin e Europianit të 21 vjeçarëve. Pak kënaqësi kishte edhe për festimin e kuqezinve pas ndeshjes, me trajnerin Alban Bushi që mbylli çdo polemik. Unë zakonisht ka qetë pothuajse çdo javë dhe unë gëzohem gjithmonë mbas njerëz që invitoj pavarësisht se përballë kam vllajën tim. Por kjo nuk do të thotë që ne u gëzuam, domethënë sepse rrafëm Kosovën, absolutisht jo, edhe Kosova është gëzuar shumë kur ka fituar me Shqipërinë 13-0. Është një gëzim normal, si atyre dhe joni, nuk ka asnjë lloj problemi. Është hera e parë që unë jam kundër Kosovës. Këtë ndeshje isha kundër Kosovës sepse gjithmonë kam bërë kur luan Kosova dhe dua me zemër që të fitoj Kosova, por këtë ndeshje isha me zemër që të fitonte Shqipëria. Fitoria ndaj Kosovës e para në këto kualifikuese dhe e para në ndeshje zyrtare prej 4 shtatorit të 2017 në Island, shërbeu si konfirmim për trajnerin Bushi. Me thënë drejtën me humbje të mërzitesh, sepse sado që ti mund të luash mirë të krijosh raste, gjithsesi mërzitesh. Këtu nuk është një klub, këtu është ekip kombëtar. Një ekip kombëtar zakonisht shikohet në përgjithësi se si vendoset ekipi dhe se si luhet futboll. Kjo gjë është parë nga drejtuesit tanë dhe unë nuk kam pas asnjë lloj presioni nga ata nëse do të humbnim apo do të fitonim, unë do të rija apo do të ikja, absolutisht jo. Por nuk do të ishte çuditë se ato zgjedhjet e mia personale që do të rija apo do të ikja, kjo do të vendosesh, do ta merrja vendimin vet. Pas 5 ndeshjeve kualifikuese, Shqipëria renditet e 4-ta në grup me 5 pikë, një më pak se Kosova. Sfida e radhës për shpresat është ajo e 15 nëntorit në shtëpi ndaj Anglisë. Tanja Porja në njeh në vijim me parashikimin e motit për ditën e premte. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2 CNN, le të njihemi kushtet e motit për 24 orë në vijim, edhe dita e nesërme do të vijojë në kushtet e motit të kthjellët. Kjo situatë deri në orët e pasdites kur kemi vranësira të dukshme, kryesisht në qendër dhe në jug dhe më pak në zonat lindore. Përsa i përket rreshjeve, edhe në ditën e nesërme pritet vetëm rreshje të izoluara dhe të pakta në skajin jug lindor të territorit shqiptar. Përsa i përket temperaturave, nesër nuk priten ndryshime të ndjeshme të vlerave termike, pritet që të ruhen vlerat minimale dhe maksimale në rang territori, nga 7 gradë Celsius gjatë mëngjesit, kjo vlerë më ulët në zonat malore, deri në 26 gradë Celsius, maksimum gjatë mesditës në pjesën më të madhe të ulëtërësirës perëndimore të territorit shqiptar.
Çfarë do të ndodhë në Europë nesër? Do të vijojnë në kushtet e vranësirave të shpeshta dhe kthjellime të herpashershme pjesa më e madhe e kontinentit, por sërish, rreshi gjatë ditës së nesërme do të mbeten të lokalizuara kryesisht në brigjet perëndimore të Europës, ku si pasojë zhvillimit të një qendre të fuqishme ciklonare kjo në Atlantik, do të diktojë kushte të motit ekstrem në brigjet perëndimore, por kryesisht në veri perëndim dhe në ishuj britanik. Për sa i përket temperaturave, nuk priten ndryshime të ndjeshme të vlerave termike në kontinent, do të ruhet ndarja perëndim lindje temperaturave, ku zonat lindore do të kenë dhe temperaturat më të larta për ditën e nesërme. Ky është parashikimi i motit për ditën e nesërme këtu në A2 CNN. Bashkë mirupafshim. Dhe ne kemi ardhur këtu në fund të kësaj hapësire informative, si gjithnjë kujtoj se për zhvillimet e ditës mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit a2cnn.com, sikurse dhe në rrjetet tona sociale. Ky është Ditari orës 19 këtu në A2 CNN. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë mirupafshim.